Mitat Fagu, rëfen për kamerë në Report TV, rrugëtimin e ti artistik në ish kinostudion Shqipëria e Re, një udhëtim në kinematografi nga i cili më shumë kujton vuajtje se sa gëzime, që prej realizimit të filmit të parë dokumentar, Tregim për naftëtarët, deri tek filmi artistik Prita. Por si nisi ky udhëtim? Që fëmi, filmat animuar që shinte afruan edhe më tepër me kinematografin. Pasi kreu liceun për skulptur, konkuroi sa po lexoi një lajmërim për bursë për kinoregjizor në Moskë. Nga 500 veta, përzgjidhet i pari. Unë shkova direkt në Institutin e Kinematografisë të Moskës për regji filmi, regji të filmit artistik. Kam pas pedagoge, grune mjeshtri ton, Sergej Gerasimov, Tamara Makarovën. Për fati nuk deshi që artisti të mbronte diplomën në Rusi. Pasi bëri 3 vite, diplomën e dha në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë. Kinasti mendon se disa njerëz donin që ta eliminonin që në vitin 1963, në dokumentarin Tregim për naftëtarët. Qytetërisht filloi pak tërë, sepse qysh në filmin e parë jam kritiku. Ta përfundoja filmin Prita, që ke një punë kolosale, puna më e rëndë, më e vështirë jetës time. Por kjo dëshiru përforcua edhe më tepër në filmin Prita. Ai film u prit dhe ky me shumë kritika. Pas diskutimeve që u bën për filmin në shtigjet e revolucionit tekniko-shkencor, u lexua sentenca. Kjo është vepra marrëmisore ndaj partisë edhe popullit. Po të jenë vërteta këta që thotë thësh, sekretari i bërës partisë, ndaj figurës time, që përfundon me ndënimin pushim nga kinostudio dhe të internohet në bujësi, unë nuk jam dakord. Unë meritoj plumin ballit. Regjizori shkoi punëtor krau në bujësi për 12 vite, por jeta bëri që gjatë kësaj pune ai të njihte edhe njerëz të mirë. Në vitet 90, filmi që do ta bënte Kinastin që të hiqte dorë nga vendi i tij është A Erdhi Demokracia? Dhe ky film do të ndroi të ikit braktisat dhe on tim, që Bernd Dernika me shaka tratari vëndet, jam tratari vëndet, në parantezën më në këtë sigurisht se vuaj shpirtërisht andej, për këtë vend vuaj shumë. Regjizori Mitat Fagu, edhe pse në këtë udhëtim ka pësuar vetëm goditje, vazhdon ende që të ndërroj se një ditë do të realizoj një tjetër film.